Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jemi duke shpjeguar temën e vezvesës. Kemi arrit tek vezvesi patologjik apo obsesional. Kemi trajtuar dhe kemi thonë se vezvesën apo smundjet depresive mundën me ndiku edhe tek besimtarët, apo kur pyet Shehu Uthejmini rahimahullahu taala që muslimani besimtar a mundet mu ataku prej vezveseve apo smundjeve të ndryshme depresive, kemi thonë që atakohet se njeri është, apo i krijuar prej mishit edhe prej eshtrave. Do thot, mundet mu ndiku edhe besimtari dhe nuk bën me akuzu një besimtar me thonë që ti e ki imanin e dopt, pse ki vezvesa apo pse ki ndaj depresion të caktuar, sepse si që dim imani herë rritet, herë zvoglohet, në herë besimtari mundet me qenë nga flet e kap në herë në sulm apo në atak, qoftë edhe prej gjenve, prej shejatinve, apo do thot prej njerëzve të caktuar. Tani kemi arritur tek çështja kur shfaqet vezvesi. Më thonë, në cilën kohë më shumë shfaqet vezvesi. Sipas një qendre ulëmtuese që e ka nxjerrë në pah 50 deri në 60% të rasteve, vezvesi paraqitet prej moshës 15 deri në moshën 20 vjeçare. Që aty është koha e parë që paraqitet vezvesi. Domethënë kohën e pubertetit apo adoleshencës. Dhe më pas gradualisht fillon mushtu deri kulmi i saj arritet deri në moshën 20-25 vjeç. Domethënë fillon prej moshës 15 deri në 20 gradualisht, edhe nuk e merr vesh personi. Domethënë besimtari nuk e merr vesh këtë vezvese. Qysh fillon gjërat mi përsërit? Apo kupton? Për shembull, merr abdes, çysh tam? I merr abdes 3 herë, thotë jo s'ku marr mirë, ta marr edhe 1 herë, 4 herë, 5 herë, 6 herë, 7 herë. E mshela derën se mshela derën. Kjo është faza e parë e vezvesës që duhet miron në start shejtanit me e godit që mos me shtu këtë çështjen e vezvesës, sepse kur shtohet vezvesa pas 2 vjetë, 3 vjetë, atëherë merr vesh mo që jo mund e tepër vezvesë le, apo edhe s'po me dal prej WC-s tu marr abdes. Domethënë duhet me pas kujdes në këtë çështje. Shkaqet tani të vezvesit obsesional. Shkaku i parë mundet me qenë faktori trashëgimor apo gjenetik. Ka mundësi për shembull e ka pas baba apo nona, edhe mundet me trashëgu siç trashëgohen smundjet e ndryshme, për shembull smundja e diabetit zakonisht trashëgohet, apo të shumica e njerëzve, sepse nëpërmjet gjenetikës, nëpërmjet gjeneve të ndryshme. Faktori trashëgimor apo gjenetika ka ndikim, thot autori i librit, në zhvillimin e vezvesit obsesional. Studimet kanë gjetur se disa fëmijë të sëmurve me këto vezvese vuajnë nga e njëjta smundje, kontekst në të cilën doktor Muhamet Sagiri thot, njësër studimesh psikologjike që janë bërë e kanë vërtetuar se trashëgimia lun rol tek personat domethënë me vezvese, do të thotë baba apo nona e ka pasur vezvesen. Tani kemi trajtimin e smundjes, janë disa lloje të trajtimit të smundjes, si me trajtu çështjen e vezvesit. Trajtimi mental. Duhet mu inkuraju edhe me qetësu personin që me thonë ti nuk je smur psiqik, nuk je smundje psiqike. Sepse po i thaj personit ki smundje psiqike është pak problematike, sepse e merr në vetvete, apo ngushtohet në vetvete dhe i shtohet këtij, do thotë smundja edhe më shumë. Dhe vezvesja është që shtohet gradualisht, kada ka dalë shtohet. E ti që në start duhet me ndalë, edhe duhet me mësu kurthat e shejtanit. Për atë arsye ne i kemi thonë se faktorët të cilët ndikojnë tek vezvesi, një ndër faktorët është edhe padituria. Kur ka personi padituri, kemi thonë se shejtani lun sikur maca me miun. Për atë arsye dhe shejtani alayhi lane friksohet nga dietari. Për shejtanin është më i frikshëm një dietar se 1000 adhurusa. Se shkon te 1000 adhurusa në xhami aty, jam shtjell kokën për një mesele. Ndërsa dietari din me dhon përgjigje. Kemi thonë, vjen shejtani dhe thot, nuk i lajte 3 herë duart, i lajte 2 herë. Mirë, edhe 2 herë ka argument. Po si lajte 2 herë, mirë dani i lajte 1 herë. Apo kupton? E dyta, nëse atë shumë ki vezvese, kemi thonë që dietarët kanë thonë që mundesh me marrë dhe temë. Se ti e personi smut, mo. Nëse ti 2-3 orë s'dalish për WC-s, të kalon prej vaktit në vakt,
atëherë ky person më patjetër duhet me marrë temum, sikur persona që kanë probleme me prostate, me gjitha këto gjëra, ulemaja kanë thonë që lejohet me marrë ky person derisa të kurot apo derisa t'i kalon, domethënë kjo vezvese. Të inkurajohet thotë dhe të qetësohet se gjendja e tij nuk ka të bëjë me çmendurin, si dhe të reduktohet fobia e tij, sepse fillon fobia pastaj, tuta, thotë çka po ndodh me mu. Ka plot raste unë e di që vinë çto mu këshillu edhe e kalon çështjen e ankthit për një moment caktuar, 2-3 minuta se ankthi të kap zakonisht ankthi akut për shembull 3-4 minuta, 5 minuta, edhe e kalon shumë mirë e kalon. Pas një kohë, pas disa orëve më thirr edhe më thot tash e kaloj elhamdulillah. Ti shumë mirë je tash. E po tash vezvesi shejtani po i bën çka keq ajo tash, apo kupton? Tash mu kthy, mos u kthehet e mirë. Lëra ashtu që kemi trajtu çështën, që kemi trajtu çështën e ankthit, domethënë në një video, që lëra ashtu siç është. Edhe mos e lodh kokën, sepse aq shumë sa e lodh kokën, aq shumë ty të shtohet, domethënë do të thotë shtohet ky atak më shumë. Trajtimi tani me ambient shoqëror, të sëmurët me vezves obsesional, disa herë kanë nevojë që me ndryshu vendin. Me këqyr cilët faktor po ndikojnë të ti që po vjen deri te vezvesi. Një gjë e kunfrit vetë, tek çështja e abdestit vllazni. Sidomos tek banjo ku marrim abdest ato, si mi thon ato lavabot, po te lavabot, për shembull kur ta qet komën, aty disi vezvese të bën shejtani, a e lajte komën as e lajte. A të shkoj uji as shkoj, apo kupton? Nëse e ki që aty vezvesen, mundoju me gjithë një vend që është pak ma i gjon, që e kop uj këtë pjesën e komës, që mi ambyll do të thotë rrugën. Qysh kanë thonë ulemoja për çështjen e nevojës, kur ta bën nevojën, mos e bën nevojën me një vend ku është beton, po bëne me një vend ku është me dhej. Se betoni, automatikisht i e ki vezvesen që kthehet, apo kupton? Kur ta bën ti mundesh mu stërpik, ndërsa në dhe, kur ta bën dhe, ti e din se ajo e përthith dheu. Apo që shkanë thonë ulemoja, që te Ibn Abasi transmetimi e dini, kur erë një person dhe tha, po mendoj sikur po mprishet abdesi se në organ po mdel diçka si lënka, apo kupton? Ai e mallkoi shejtanin, edhe tha ky është shejtani, tha, atëherë tha merr ujë, laje organin dhe pastaj vazhdo, merr abdest pastaj, tha e bëra këtë dhe mu largu kjo vezvese. Se mu nuk ka mundësi vezvese aty me të bësh shejtani, sepse ti me automatizëm thu që uji është, apo kupton se unë e kum la dhe uji po qëndron, akoma nuk është terr. Edhe jam mbyll rrugën shejtanit. Për atë arsye shumë duhet mu trajtu kjo çështje, me mbyll gjitha kurthat shejtanit që mos milon hapësirë me të manipulu. Thot të sëmurët me vezvese obsesional, si shtam, disa herë ka nevojë të ndryshohet vendi i punës apo edhe i banimit. Ka raste për shembull sikre të caktuara, magji të caktuara që me një dhomë si të shkon çmendet njëri. Dhomën tjetër është mirë. Ky person për momentin duhet me ndrua ambientin. Kemi edhe hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, person që boni mëkat, apo prej atij ambienti që boni mëkat, çka i tha ai dietari? Tha shko te filon dietari, e dini hadithin apo? Për me kërku pendim, apo të kallzon rrugën e pendimit. Këtu dietarët kanë nxjerr, do thot dobi, kanë thonë që personi, kjo është hijret me bo, personi që bën mëkat me një ambient, me ndru lokacionin, që mos mund ndiku prej mëkatit. Njëkohësisht këtu i bie edhe me ndru edhe shoqërinë. Se cili prej nesh vllazni, na jemi konë, se këta të rit janë pak ma të ri, na jemi konë gjahiljet, pak a shumë një kod caktume, edhe kemi pas një shoqni tjetër. Momentin kur kemi fillu namazit, i kemi ndryshu këtë shoqni. Se nuk të shkon muhabeti, subhanallah. Edhe vetë ata ikin prej nesh. Edhe kjo një lloj hijreti prej mëkatit që mos me ndiku, do thot, mos me ndiku mëkati. Tani trajtimi me kimikate apo barna farmaceutike. Fatkeqësisht disa ka dhe progjallarve që thënë që jo mos me përdor hiç barna. Jo, ka raste të caktuara që lejohet me përdor barna, po qoftë edhe barna që janë antidepresiva. Se për shembull ti ki mundësi për shembull me pas një çrregullim të hormonit, edhe ti mundesh me pa halucinacione, iluzione, të çrregullime, po mundet me qenë edhe prej gjinëve.
Ota nuk largohet kjo si mendim. Për shembull, epilepsia mundet me qenë prej gjinëve, mundet me qenë edhe prej çrregullimit, apo prej nej ku e diun prej nej goditje në tru për shembull, që nuk është prej gjinëve. Mirë po, mjeku e din nëpërmjet analizës EEG-s që i thënë asaj, e din se çka ka në kokë personi i tillë. Disa herë barnat farmaceutike kundër depresionit dhe në përgjithësi mjekimet me efikasitet të madh qetësues kundër depresionit të shkaktuar prej vezveses i japin të sëmurit kapacitete për ta përballuar të vezvesin. Domethënë, edhe për vezvese ka ilaçe të caktuar që i japin, do thotë neuropsikiatrat, jo psikologët. Duhet me bo dallimin vllazni psikiatër, psikolog. Neuropsikiatër. Psikologu mirët vetëm me kurimin me gjuhë, me këshillime. Neuropsikiatër, përpara janë kohë neuropsikiatër të dy shkencat janë lidh me një shkencë. Tash është ndonë neurologjia dhe psikiatria. Neurologjia e smundjet nervore, të goditjeve të tru, psikiatria çështjet shpirtërore. Dhe që të dytë japin barna. Psikologi nuk je barna. E kanë një lloj kontradite mes psikologut dhe psikiatrit, po them kushtimisht kontradite. Këto barna farmaceutike kanë bërë të mundër lehtësimin e lëngimit të mira të sëmurëve dhe u kanë mundësuar atyre të kthehen në normalitetin shoqëror. Normalisht duhet më konsultu mirë me mjek musliman, me neuropsikiatër musliman, me psikolog musliman, besimtar, sepse për çdo gjë mos me përdor barna nervore. Pse? Sepse këto kanë efekte anësore shumë. Kanë efekte anësore shumë. Edhe shprehi. Fatkeqësisht nuk flen personi pa e pi një hap. S'po më zë gjumë, edhe e pi një hap. Si ta pin hapin, thot, po flejtash. Ka raste, doktorët për shembull ju japin disa pacientëve të smur psiqikisht që janë, ju japin akva, ju japin ujë të destiluar. Edhe ja japin çdo çaj, subkutan. Tash ajo koka e tij apo kupton? Po ma jep subkutan këto në lëkur. Kjo ka më ndiku shumë shpejt. Ai ujë pjep. Ujë të destiluar, që ujë destiluar është që e tretin ilaçin, apo kupton? Çasi pjep. Edhe shtu pjep, edhe kjo djek pak më shumë, edhe natyra njerëzore ku djeken se tash më mirë ka më bë, mas 5 minuta dhe a je mirë? Shumë mirë doktor jam. Se, domethënë ai autosugestioni, apo kupton, autosugestioni. Bile një rast e pa tani infuzion që kesh, shumë keq, nuk jam mirë, anikni. Po shkon te mjeku, si po te mjeku, po ndryshohet çështja. Thuti mjeku me magji, është mjeku edhe për një herë ndryshon, për një herë mirë. Kjo është ajo autosugestioni. Mirë, por nuk mohohet edhe smundja. Ka, domethënë, këtu përvoja klinike ka provuar dobina anafranili, domethënë disa barna që përdoren për kurimin e disa rasteve psiqike apo vezvesit. Po ashtu kemi edhe trajtimin elektrik, me elektroshok që i bëjnë. Domethënë ka treguar efektin e vet. Domethënë trajtimi me elektrik, normalisht jo 220 volt se e myt njerin, po e kanë ata sa e kanë, nuk e diu në sa voltazhën e kanë. Goditjet elektrike nuk bëjnë në dobi në trajtimin e vezvesit obsesional, por se thot ato përmirësojnë simptomet e depresionit. Domethënë, nëse ka personi depresion, ka mundësi me ndiku dhe kjo nuk bie ndesh, do thot me shkencat fetare. Trajtimi elektrik implementohet vetëm në rastet e domosdoshme, sikurse ato kur shëndeti mental i të sëmurit vihet në rrezik për shkak do të depresionit. Ajo thot që unë them është përse kjo habi në lidhje me dobinë e barnave në aspektin shpirtëror. Se shumica mendojnë që ilaçi nuk ndikon në çështjet shpirtërore. Jo ndikon. Që pju tregoj që tash me hadith pejgamberit alayhis salatu wassalam që ka mundësi nervoza e lukthit mu qetësu me gjëra ushqimore dhe me barna. Se ka në era ki vret për shumë prej lukthit që është vjen ajo, si lloj mundimi që të vjen. Edhe kjo është mënyrë psiqike apo. Qëra hadithin, nga Urwa Allah mëshiroft nga Aisha radhiyallahu anha transmetohet se ajo urdhëronte ti bëhej telbin, çull mi bo çull të sëmurit dhe të pikllurit që i ka vdekur dikush. Sepse prej lukthit vjen ajo mundimi, apo kupton? Mundimi edhe njeriu psiqikisht pastaj ka probleme. Ajo thoshte në lidhje me këtë,
Unë kam dëgjuar, thot pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke thënë, thot, çulli, çore, e mbledh zemrën e të sëmurit dhe ja largon diçka prej pikëllimit. Faramena. Dhe nëse qetëson ti lukthin me një aspekt, ti edhe po qetësohesh. Shpesh herë na ka ndodhur gjithëve, besoj ju ka ndodhur që vjen një lloj mundimi prej lukthit, një lloj depresioni, apo kupton? Prej lukthit vjen kështu te nat. Shumica prej njerëzve pastaj japin mjek, do thot ilaçe të caktuara. Këtë hadith e transmeton Buhariu në Fethul Bari me autori Ibn Hajerin. Po prej Aishës thot, ajo urdhëronte për talbina është në gjuhën arabe, thot çullin duke thënë ai është i pakëndshëm i dobishëm. Apo kupton, i pakëndshëm i dobishëm, thot këtë transmeton po ashtu Buhariu. Këtu konfirmohet se çulli e qetëson krishtën e stomakut, pasi me zemrën e të sëmurit synohet, do thot kreshta e stomakut të tij, kësaj thot çulli e qetëson atë, e eviton prej tij tensionimin, e bën atë aktiv dhe e fuqizon. Raporti kreshtës së stomakut me pikëllimin është i tillë që pikëllimin e preokupon mendimin dhe e pakson, do thot dëshirën, por me të ngrënë çulli, do thot e stabilizon këtë çështjen e depresionit. Prej gjëra të cilat duhet t'i kujtoj të prekurit me këto smundje janë në vejm. Ta dish se me panik, nëse ti i mori çështjet me panik, nuk ka më t'u largu çështja, nuk ka më t'u largu smundja. Nëse një personit i ka vdik një i dashur, nëse ti e merr me panik, a kthehet ai? Nuk kthehet. Edhe nuk kthehet një, edhe i dyta çfarë? E godet veten tonde, smurësh më shumë. Ai ke bë dobi, as të vdekurit nuk i ke bë dobi, por edhe vetveten e ke shkatru. Andaj duhet mi marr me qetësi, që ka në hadith pejgamberit alayhis salatu wassalam, që sabri është në goditjen e parë. Domethënë sabri është në goditjen e parë. Çështja e dytë është të ndjesh se kjo smundje ka ndodhur me kaderin e Allahut azza wa jall. Unë përshkoj çdo kohë, sidomos në këtë pandemi, puna e infuzioneve, që e kam si profesion alternat, domethënë profesion tjetër, edhe shumica tuten me një aspekt. Pi marr mosat, pi qes, do të thotë, pe qes maskën, pi pastroj durt para edhe pas, pe boj duan e udhu bi kelimatillahi tammati min sharri ma khalaq, që është ajo duaja, që to pi boj, çka të ndodh, pastaj me kaderin e Allahut, s'kam çka bëj, apo kupton? Unë profesion e kam çto. Tash me sa e më thirr, edhe për çka kum kryu në atë shkollë. Tash njeri po des më vaki, e ti mos mi kry një shërbim, mos mi ja kry. Çka të ndodh me kaderin e Allahut azhjel, prej shkurtit, marsit, që ka ndodh pandemia, unë s'jam në leq. Alhamdulillah, Allah po don më na rujt. Ose e kum pas, e ka kalu, ose halo, Allah po don më mbrujt. Domethënë njëna është këto. Ta këshyrim kur dalin çdo teste serologjike me provu a kum pas, se kum pas, tash kanë dalë edhe në për laboratore private. Do të ndjesh se kjo smundje që të ka rënë me kaderin e Allahut azza wa jall, me caktimin e Allahut azza wa jall, dhe nuk ka mundësi ndryshe me ndodh. E treta, të llogarisësh çfarë shpërblim nëse të ka rënë kjo smundje, një smundje e caktuar. Nëse të ka ardhur një smundje dije që kish problem, po qoftë edhe një therr nëse i ki në kom, ki me pas shpërblim. E lemu një smundje për shembull disa ditore që është. Nëse i merr çto bazat në kokën tonde, shumë lehtë keme te i kalu, inshallah taala. Dije se në çdo vend ka të sprovuar, shiko situatën e personave që janë sprovuar ashtu si ti, me të njëjtën thot smundje, dhe ngushëllohu thot me ta. Këqyre dikunin që është edhe më dobët se ti. Unë i shoh disa me Covid çështo, njërin i kum dhon, në spital tash është në komaj. Që tash tu ardh këtu për atë koc, ja dhash njërit aty te FIFA. Të pëdini FIFA ku është aty po, te abi që të ofër, ja dhash ai shumë mirë kishte te i kalu. Mos them shumë mirë me oksigjen e kish pas, me oksigjen e ka te i kalu, po jo në kom. E o tash me kalimin e kohës, kata ishë në fazën përfundimtare, edhe pse kish diabet, tension, obezit, i trash, kreta i kish, tamam mo, ato smundjet kronike mo për smundjet shoqëruese për Covidin që me qitë për tokë. Po alhamdulillah kish dasht Allah që kish shpëtu e ishtë në fazën përfundimtare. Dikush e ka vesh në hund, se ka prej meve e lexova një artikull që vetëm në hund mundet me pas virusin Covid dhe nuk shkon në fyt.
Më thonë veç pak ka hum një lloj teshe apo tan prej virusit edhe s'ka. Tjerët mundën me pas në hund edhe në fyt. Edhe kjo nuk është shumë e rrezikshme, kur po kalon mushkni këtu është pak më problem. Se mushkrit pipi grin në një aspekt këtu është pak më problem. Strehohu tek Allahu i madhruar dhe lutju atij me sinqeritet me fenë e tij. Lutju të ta largoj këtë smundje dhe të jap shëndet. Normalisht duaja është arma e besimtarit që ka ardhur në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përpiqu sa të mundesh ta kurosh smundjen tënde, duke qenë mendjen se s'ka smundje që nuk e ka ilaçin e vet. Ka hadith pejgamberit alayhi wasallam. Çdo smundje e ka ilaçin e vet dhe kjo të nxit me një aspekt që ti me hulumtu, me gjurmu ilaçin rreth kësaj smundjes, ose të konsultosh dhe të referosh për tek personat kompetent dhe të besueshëm. Po ashtu duhet mu konsultuar edhe me doktorët psikiatër, psikolog, hoxhallar, krejt që miren me këtë çështje. Tani çështja është, pyetja që shtrohet tani është një çështje tjetër, cila është dispozita e personit që vepron me azime. Çka është azime? Azime është i palëkundur në ato dispozita. Për shembull, një person ka probleme ta zom në unaza. Edhe e pyet tash një hoxh, e pyet një xhamatli, edhe i thot une nuk po mundem me ran ruku. Nuk po mundem me ran në sejdë, çka më bë? Jo. Kjo është shtyllë e namazit. A është shtyllë e namazit? Po shtyllë e namazit është. Kjo është azime, që s'dut me lëkund këto dispozita. Shtyllë është edhe u kry puna. Po, vezvesja, tash përderisa personi e ka vezvesën, ky a duhet me marr abdest me ujë apo temum? Ky person ka lehtësim nëse, siç e tham më herët, ka lehtësim personi nëse ka 2-3 orë nuk mundet me marr abdest. Përgjigjja në këtë rast është korrekcia e do që të mbetemi në fundamentin e azimës. Do më thonë, korekcia është që mu këthy tek baza, që ajo që është bazë shtyllë e fez, që ajo që është fars, mos me ndryshu. Vetëm nëse vjen lehtësimi. Apo, a lejohet mi aprek dorën një femnës huj? Nuk lejohet. Nuk lejohet, kjo është bazë, u kry puna. Mirë po, nëse e sheti edhe e ka godit një automjet, e u shtri për toke, që i ka huj, ti si ki kur gjo? Kime kopti. Shet dikush po ti e preke femnën e ujo, në këtë rast, lejohet. A më thonë, domosdoshmëria e bën të lejuar haramin. Thot, këtu kemi të bëjmë përveç se në rast kur kemi të bëjmë me shekka, mundim real, me shekka është mundim. A më thonë, nëse ka mundim real, azime hiqet. Azime ke dispozit e pa lëkundër. Me shekka është mundim. Atër qka e merë ruksa në gjuhën arabe është lehtësim. E merë lehtësimin që ta ka leju Allahu Azza wa Jall, bazuar në këtë Imam Shatibiu thot, nëse mbetja e personit në azime, në këto dispozitat e vendosura, është port për të hyrë tek ai e keqja reale, jo e hamendsuar, e cila është e papërbëllueshme për të si nga aspekti natyral, atëre thot çfarë? Ky duhet me marr ruksa, duhet me marr, do thot lehtësim. Duhet me marr lehtësimet sepse shkatërrohet. A e dini në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kanë dhënë, e dini rastin, besoj e dini veç nëse nuk ju kujtohet, që disa sahabi i kanë dhënë fetva një personit edhe e kanë myt. E dini rastin? Temum. Personi ka pas domethënë është bë gjynyp, edhe është plagos. E këtu azima bjerë poshtë dhe mirët o ruksa, lehtësimi mirët. E këta sahabi i kanë nënë fetfoj, jo qështi du të mullat, jo gjënypje. Realisht baza është që ashtot, po personi ka pas gjakderde, personi ka pas probleme, ka qenë dhe thot i goditur, i plagosur ka qenë, ka marrë dhe thot është la edhe ka vdik. E vran Allahu i vraft, ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Vezvesi të cilit ka arritur në atë nivel që ai nuk mund ta dominoj, sikurse ai që qëndron me orë të tëra në banjo duke marrë abdest apo gjende të tjera, atëherë ky person do të thotë
merr alternative të tjera deri në atë gradë sa që i humbet falja namazit në xhami, atëherë ky person duhet me marr, do thot duhet me marr tejemum. Kompenzimi për këtë të sprovuar me vezvesin e ujit është tejemumi për disa arsye. Allahu la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allah nuk e ngarkon robën për te mundësive të tyre, për te mundësive të ti. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot: "Fattakullaha mastata'tum", prandaj friksoni Allahut atë sa keni mundësi, dhe lënia rukhsas lehtësimit mund ta bëj këtë person të ndërpritet nga dobia dhe vretja e rëndësishme dhe e fundit për sonte. Pas kësaj ekspozeje që u bë, më duhet të tërheq vëmendjen kundrejt një çështje të rëndësishme, konkretisht kundrejt fjalës që unë thash se të prekurit prej vezveseve që niveli u cek i lejohet dhe thot të marr tejemum personat normalisht, mos me qelë kërderën e tejemumit nëse ka pak vezvese, se është problem, po nëse e sheh që pe largon më kret për namazit, po e sheh që 2-3 orë rrin në banjo nuk del, hen del, atër ti i thush merr tejemum dhe largohet, do thot, prej abdestit deri në kurimin, do thot deri në kurimin përfundimtar. Subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Deri në takimin e radhës me mënyrën e shpëtimit prej vezvesit. Allahu ju shpërbleft.